Përqëndrojmë bashkë të Select Hill, ndajt, një atmosferë të këndshme për kemi gjdo javë, me musafir, me gjonat bukra interesante për shikuesit e samër një kafe më lavin. Faleminderit Fibullës, faleminderit gjithë juve që jeni bashkë pjesë e jona. Nuk ka gjë më knasit madhe, sepse afër vetës kam një mik timin, po është i dashur për gjithë juve. E fundit, kështu që dhezi një hunë ka gjatë madhe, e papame si dominikane. Gena, kam knasin që t'kam në samër një kafe më lavin. Lavi, faleminderit për mua, knasin e madhe që sot ti je në Tiranë e pare punës dhe na kishte marrë malli për emisionin tënë sepse edhe pandemia bërit vetëm, do me thënë na shkëputi pak nga aktiviteti për të qenë ma afër, do me thënë dhe me emisionet dhe me aktivitetet. Unë e leqja ma afër me emision me ty në Tiranë, po jam edhe afër shpisë tonë dhe këtu diku shumë afër. Do me thënë në vitë drejtë aerore i bje 300 metrë drejtë. E, kështu që edhe afër dhe. Bash me Gencin, një kombinim e mrekullueshëm. Gencin shumë shok të mirë, ty mik shumë të mirë, edhe në fakt një kombinim i hatashëm, një bukuri, një perle, kështë gjetë atë si dominikane e papame. Mendoj se ishte i realizuar në të gjitha komponentët, edhe nga muzika, edhe nga klipi, edhe nga detajet, nga veshit, nga të gjitha gjerat. Unë gjerastin ti përshëndes Gencin, Gent Miftarin për edhe për orkestrimin, edhe për ndimën që nga ka dhe në kjo këngë, gjithashtu Max Production për klipin e bukur dhe shumë të realizuar. Ajo Dominikania që kënë spot të ju atë? Ajo Dominikania... A nuk gjilizun grota asë jo t'ja se gjenë? Jo, shqyqyr zotit do më thënë këtë radhë patë marveshje, do më thënë i kishim dhe gratë tapër edhe këshu që... Ama, që gjena, qka me bukra që edhe gruja jote edhe gruja agencit luftojnë për mjë gjithë femrat për spot të mira. Shumë interesantë kja. Në fakt, Lorena sajrë vrapon për të më gjithur femrat më të bukur. Për klipe, jo për mua. Për klipe, jo, normal, jo për ty, për ty. Gjena, mas intervjisës ka ku, këtë me shku mas intervjisë. Dhe më dhe me, jo... E doj që të jetë me të vërtet një personaj që interesant, sepse i bën mirë dhe anës vizualet të klipet. Po, në fakt, përshtatet, gjithë shka përshtatet, përshtatet kombinimi i kongës, kombinimi, dhe më tonë, kur jo personajët janë bukur, asën edhe komentohet edhe ma shumë. Bravo. Po, komentohet ma shumë, pas taj edhe e ka një dinamik tjetër, ajo klipi vera bukur, vendi bukur, femna bukur, ju dytë përshkelqeni, për doke një bukur, kështë që është e kompletu me gjithë shkafe. Falemderit. Unë e di që ti nuk je nalë, ti më fakt ki punu. Në fakt dhe në pandemi... Se nalë dhe pandemija, edhe në pandemi kemi punuar. Pavarësisht se kanë qenë gjërat e mbylla, ne kemi realizuar përsëri edhe branda orarit, do më thënë, sepse ka qenë një limit orarësh. Me gjitha të kemi pasur aktivitet edhe në këto mbramit e vogla. E vogla, po. Do më thënë, larkë atyre gjërave të mëdhaje, sepse di ishe që ishte çdo gjë e kufizuar dhe nuk na jepte mundësinë që ne të ishim si që kemi qenë më përpara me një publik të madhë. Po, shqyqyr zotit u këthym gjithë shkape edhe u këthym realitet edhe në gjithë shka dhe më tonë normale. Po, në fakt, drejtë studios ki qëndru gjatë, ki qëndru, nuk ka veç kjo. Unë e di, dhe sa sende tjera dhe më tonë janë të upjek në furë, të upjek në furë që dalje. Në faktu në atë periudë, dhe më tonë të pandemis, kam qenë një periudhë shumë të gjatë në studio, jo vetëm unë, po ma mërmend dhe shumë artistë, sepse kemi pasur kohë shumë për të marrë me produksione, me këngë, edhe kam nxjerrë goxha gjëra, që akoma si kam publikuar, me gjitha të së shpeti, besoj se do nxjerrë një kolaj shumë të bukur me 7 këngë, që do jenë akustik, me këngë që i kam bërë vetë edhe si melodi edhe si tekst. Plus, kam një bashkëpunim tjetër që s'dua ta bëj akoma, është me një këngëtare femër. Ka, gjena, me gjitha të do të... A ma vishë kroni në parë. E do të parën, se? Nuk e gjenë do të. Okej, nuk e gjej. Okej, pelu, adin dhe më tonë, pelu se se gjej. Pelu se se gjej. Edhe ajo garantët jetë këngë e më rëpërshë. Edhe ajo është një këngë ritmike, është këngë vere, sepse duhet jemi përsëri, do më thëmë, brenda sezonit, mendojmë që të nëzirëm dhe atë shpet. Me gjitha të ne po mundojmë, që të po punojmë, nuk e di sa si do të kemi kohën, sepse dhe koncertet të një dhe aktivitetet, dasmat, gëzimet, koncertet, pak e ngarkuar
si pun t'i e di shumë mirë, jo dhe ti me t'jo kjo, dhe do më thënë do t'a gjema të konë tonë që t'a nëzirin dhe të... Pa. Uroj që edhe ti dhe Soni t'ja delni komplet, dhe me thonë se t'ka zbulova. Te zbulovi, kështë e ka... Kështë që uroj edhe ti dhe Soni që t'ja delni, barë, sepse ju du dyve, kështë që... Kjo të regoj që ke inteligencë, inteligencë maksimale. Qërë të gjëmë, e keni pas një kongë ju bashkë? Po. Keni pas, si të jesi e për me, dhe se e ndëqysh, e dita që prapë është ajo kongë, ajo frime njejtë që vjenë. E kemi pas një kangë më përpara dhe shpritur shumë mirë, me gjitha të kjo është tjetër rrymë, është më dinamike, më ritmike, është një kangë që besoj unë që do pëqetë. Tani jemi duke punuar dhe me tekse më shumë. Urej edhe nuk kom as pak dyshim. Gena, e di se është shumë e vështirë me qëndru ofër publikut me projekte për shkak se publiku pret piteje shumë. Pret piteje shumë për shkak se i doshën, dojnë. Në më tonë, ki kriju një simpatit madhe të këshikut, të publiku, të këshikuesit, edhe në fakt, minzi presin, në më tonë, që me nëzirë diqka të bukur. O është përgjithsi, ko qaj madhe? Përgjithsi është sajrë e madhe. Në momentin që një artist arindi të shka, dhe më thënë, ka realizuar një emër, pjesa me e vështirë është që duhet të ambash. Ndryshme më bërë. Dhe që të ambash një emër të pasër flasë. Dhe më thënë, jo me... Prapavija, jo me skandale. Me skandale, me këshu një emër të pasër, të duhet një punë e pasër. Dhe më thënë, të duhet një punë e pasër dhe një punë shumë e madhe. Dhe njerëzit ty të vlerësojnë për atë që ju jepë. Në qofë se do nëzirë është ti një këngë të bukur, me në tekst të bukur, ata do të apranojnë dhe do të apërqenë. Në qofë se ti do nëzirë është diçka për shembull që s'ka as tekst të mirë, as muzikë të mirë, ti quesh i dështuar që në atë moment. Kështu që kjo është pjesa me vështirë për një artist, që duhet të përzgjedhë materialin dhe për të qenë realist me atë që bënë. Zakonisht, tek pjesat e puna e kongve, të puna e kongve që duhet kogja një përkushtim shumë i madhe dhe një dinamik shumë e madhe, sepse kur ta kesh një hit edhe hit pas hitit edhe duhesh përsëri prap me prodhu hite. Kërë që është një dileme dhe është një thik me dyteha për juve, se gjithmonë duhet me ndu dhe me thonë qështë duhet me kongë tekstuj, qështë duhet me kongë konga, qështë duhet me aboksoj, si duhet me aboksoj, kërë që është kogja. Kjo është ajo që themon është pjesa me vështirë, sepse edhe gjenerata ndryshojnë, nuk janë të njëta. Rritet një brez tjetër që kërkon rritikisht diçka tjetër, duan më pak fjallë, duan që kanë nga tjetë më komersë. Neve, unë mendoj se rrinë e mesmja, nuk rrinë e ekstremi. Do më thënë, t'jem gena, mos dalë nga vetja, por të sildhja të diçka të rejë, do më thënë, që është dhe trendi dhe e kohës. Gjena, qështë bërë mundi kur sot po e marë shambull një kongë të andën e kënojnë shumë artist? Qëpa ndjeni o kja? Nuk kanë ndjeni më të mirë, sepse në momentin që ti ke bërë një kongë që e pëlqenë gjithë masa dhe këndohet në shdo aktivitet, e këndohet dhe gjithë artistët, ti ke realizuar diçka ose ke qëlluar, si që thoni ju në Kosovë. A di pëse mu më bërë mundje mirë, për shambull, kërë më tëtë, u këqërë se dikush të ka marrë qëtë pjesë të misionit edhe ka qëtë të uqë, të shëndina, nuk me të hatri, nuk me të hatri, po është diçka e bukur dhe me thonë që ti më pak kibu diçka dhe... Ajo është si të lindesh një kalama, do më thëmë, në moment që ti kënë zirë një këngë që këndohet masivisht dhe e duan të gjithë dhe e këndohen në shdo vend, ti ke realizuar atë që ke dashur. E pavdekshme ka me qenë, ma mirë me ty. Ajo ka me qenë e pavdekshme. Ma mirë me ndjesë edhe për një që në vjetë të vetët. Ku dhe që të qëkanë dhe me thonë, nuk është e pa mundshme pa e ndëgju dhe pa e kërku. Mendojnë se këngët e bukra janë formula më të thjeshta, nuk janë formula, do më dhenë që të kenë shumë artë branda e shumë fjale, shumë, janë ato këngë që kanë sinceritetin e tekstit dhe të melodisë. Dhe historikisht këshu kanë qenë, këngët e bukra, edhe botrore, janë me melodi të kapshme për veshën dhe me tekse që mbeten. E njëta këngë është dhe, më mirë me ty dhe Fukara, i ka pak fjallë, po i ka të sinqerta, i ka fjallë të vërteta. Edhe prandaj do mbetet dhe do këndohet. Gjena, a i beson që sojna më mirë me ty e Fukara, se sa fa ti i pasën? Dëgjo, dashuria nga njerë është me forë se leku, se pari. Unë mendoj se në momenti që ti e i dashuruar, është do gjë shumëzohet me zero. Dhe
është pjesa tjetër pasaj që ne jetojmë në një kohë tjetër dhe njerëzit në base dashuria është zbeur pak, se të thashtë dhe më para është një gjenerat tjetër, që shikon interesin më përpara se sa vlerat, se kush jeti, mund t'jesh me flok, pa flok, mund t'jesh i shëmtuar, i bukur, po, këtu dashta me dalje, dhe unë dashta me dalje. Se... Dhe ti ke legët, se përpara... dhe i realizuar. Mendoj unë që nuk është dhe këshu. Mendoj se duhet një emesme, të kesh pak lek. Se përre thamë, gena se sot për e këshurin, ha, qëfar kere ke, ha, mirë, është rejku. Bravo, po të kesh një kere. Përpara, s'ka mas një, qështu e që që, a ki dashni me mjep, po të bëjke. Po të kesh një Ferrari të mirë, po të kesh një Ferrari të mirë, do më dhe një qëndër të përmandjes. Po mendoj që nuk është këshu. Mendoj që dashuria është një vlerë, vlerë që vjen nga Zoti, dhe nuk ka lidhje me leket. Kryesisht për dashnin ki këndu gjatë tërkohës. Unë të gjitha kangët i kam për dashnin. Për dashnin. Për dashnin. Një kangë që kam bërë, do më thënë, etnike, që pletë për... Për Shqiprinë. Për Shqiprinë e madhe, për Shqiprinë krejtë komplekse. Për Shqiponja e Lirë, dhe ajo është një realizim shumë i bukur, dhe mua më ka pëlqyer shumë, pa pavarësisht se ajo është një këngë që nuk ka patur shumë klikime dhe këtë poja theksoi. Po. Njerëzit janë të fokusuar në këngët e thjeshta. Po. Domethënë dhe po harrojnë vlerat edhe etnike dhe historike të shqiptarisë. Po du me të pyet për shkak se jemi në sezon të verës, edhe në fakt nuk e di pse zakonisht verës gjithë kolegët punojnë. Punojnë dhe më tonë sa i përket industrisë muzikës. Po, unë e di që raportet egzistojnë edhe ka, me shumicën për i kolegëve janë raportet e mira. Po, sa mundohësh që m'ju kësy atënve që të faktikisht ta marin kongën dhe ta postojnë, ta bëjnë shrejrë, ta ripostojnë dhe më tonë që m'ju kësy edhe ti atënve? Apo lënë të pakt, ata që bëjnë? Me flasë për vetën time. Unë i kam të gjitha raportet me të gjithë, së po them me të gjithë artistat, kupton? Se ka artista që zdu t'ja ka për emirin fare, që do më thënë kanë atë botën e tyre dhe do më thënë janë qik të ptot, ose mëndje më dhenjë, si mund t'a quajmë, do më thënë një artist zdu t'jetë me i tjeshtë, me i afrët edhe me kolegët edhe me publikun. Unë jam në kjo pjesa tjetër që jam me i dashur, me i sinqert, me në marrëdhënie dhe me këtë grup artistësh, që i kam rreth vetes. Dhe ne i postojmë njëri tjetrit, do më thëmë, kunzirin produksion, unë ja postoj atyre, ata ma postojnë mua kunzirat të time dhe kështu vazhdojnë. Kjo është gjë e mirë, nuk është gjë e keqe. Kjo është një marrëdhënie që të ta quaja, që duhet ta kishin gjithë artistët, do ishte shumë e mirë. Sepse, se cili artist ka vlerat e veta. Pa, si që dhe ka bukurin e vetë. Ka ngjyrën e vetë, ka bukurin e vetë, dhe s'ka pse të, do më dhëmë, të kryojmë ato muret e më dhajë. Ka fshatën e gojës tonë, dhe nësë mundet me ta marë, së mujme ta marë. Asnjërë, dhe qofë se ka një djelë, a i djelë linë për të gjithë. Po, për gjithë është. A e këtonë, i të nërisonë të gjithë. Po edhe qaj o honë që atje, ajo është për gjithë, asë nuk është e jam, asë nuk është e jam. Bravo, do më thënë janë sa gjera që do më thënë duhet jenë më të sakta, më të afrë. Unë e di që sezona e verës, edhe pse sonë të jemi bashkë, dhe më tonë, po në fakt, sezona e verës është ngarkume për ty. Shqyrë për zotet që të kam sonë të këtu, edhe nuk ki darsëm, që darsëm, që natë në përdasëm aje. Në fakt, janë, kjo është dita e peste që unë kam qenë 4 netë, zdo natë me aktivitete. Edhe nesër pra bashkë. Isha, mos ga bëj, isha të mërku në Prizrenë, pasaj ishim në Miss Universi, isha prap në një ditëlindje, në një dasëm, e të tjera, dje isha diku tjetër, kështu që vazhdojnë cikli, se pëse shverë. E bukur është kjo kur je pjesë e familjeve, pjesë e një natës shajtë, që është një natës? Normal, ajo është një ndjenjë tjetër edhe një përgjësi e madhe, sepse në qofë se ti je eftuar dhe ata të kanë zjedhur ty në një dasëm, dije se ti duhet bësh më të mirën e mundshme tënde. Dhe duhet të jesh në maksimum, do të thënë, me gjithë energjinë, me gjithë disponimin për të kënaqur ata njerëz sepse ata të kanë zgjedhur ty.
Gena, kryesisht Dartmouth nuk i ke me thonë Gena është veç i këti vendi, po është i Kosovës, është i Shqipnisë, është shqiptarve në Maqedoninë, Preshevë, Medveç, Bujanoz, është i shqiptarve në Malzi që janë, kështu që e bukur është me koni krejt trevave shqiptare. E bukur, kjo është bukuria, dhe më thënë që është ajo që theti, do më thënë unë i kam dasmat kudo, i kam dhe në Shqipri, dhe në Maqedoni, dhe në Malzi, dhe në diaspor, dhe në... Kudo do më thënë, ku ka shqiptar, jam. E këtonë, po kjo është, duhet t'i falenderoj të gjithë ta njerës, do më thënë, që më vlerësojnë dhe edhe unë ndjem, do më thënë, mirë njohës që ata më zgjedhin mua në këto eventet të tyre. Zakonisht, në ndarësma, ekziston mundësia që e ki edhe një kolegë afër vetes, apo e ki një kolege afër vetes, se zakonisht, ndarësma janë kryesisht të mëdhaja dhe që ndodhë me pasë dhe surpriza më rënda natës. Patjetër, patjetër. Po kështu, kur je me dikënd prej kolegëve, me konë minzi sprat me tonë, o, shëqyr për zotit, e kom këto afër, dhe sot e kena një natë, mrekullush me kena me pasë bashkë. Po, me gjithë kolegët që bëhet fjallë, se ti po bëm fjallë për dasmat, se dasmat janë ato që janë disa artistë tëftuar, kurse në për koncertet jemi përsërim, edhe dy artistë, pra mirë shkojmë. Në për dasmat, të gjithë këta artistët që janë, për mua janë shumë të mirë të gjithë, sepse në momentin që ata janë dhe këndojnë live, janë ashtu si puna ime, janë të sinqertë, janë të dashur, janë... Më përqenë ajo vërtetësia e muzikës live. Po, po e marrë një shambull konkret. Unë minë zespres, po e marrë shambull tash. Këtë ras jam Gena. Ku minë zespres me pas sonin, për shambull në dorsëm, sonë të dhe këna me kallë dorsëmën, këna me e maksimumin e dorsëmën. A këtë dikën, kështë që tush, valla me që to është ajo kimia. Kimia që... Shiko, kimi unë mund të keme të gjithë. Por... Ndodhë kjo, për shumë, unë në dasmë kër shkoj, jam më shumë i fokusuar në vetën time. Genën. Dhe në energjin time. Dhe vlerësoj dhe pjesën tjetër të kolegën tjetër. Unë nuk dërë më majap një jamë, më mbrebe pjallë, së më ndoke. Së për da gjithë këtë e më... Së më dërë më majap e më, okej, e lojmë, nuk për dërë më majap e më, e lojmë. E ti që vera shkonë. Vjenë shtatori dhe ti je pjesë e diskotekave, je pjesë e mbrëmjeve që organizoni, jo vetëm Kosovë, po më vjenë mirë që ti je, jo vetëm Shqipëri e në Kosovë, po më vjenë mirë që je në diasporë dhe në Amerikje, në Londër je, dhe më tonë, ku da, ku ka shqiptarë. Kjo e bukur është që je kryesisht, dhe më tonë, edhe në për mbrëmje rinore. Kjo është pjesa tjetër, pasaj që mbarojmë më sezonin dhe fillojmë pasaj me pjesën tjetër, që quhet sezoni dimëror. Sezoni dimëror, dhe më thënë, është dalim nga teritori i Shqipërisë ose i Kosovës. Shqipolës. Përsëri shkojmë në teritori Shqipolës. Shqipolës në për diasporë. Në diasporë. Dhe fillojnë këto diskotekat funksionojnë më shumë, sepse në verë të gjithë tjedi shumë mirë që vinë nga diaspora me pushimet gjithë këtu, gjithë në Kosovë, dhe janë këtu në për dasma, në për koncerte, në për ashu. Fillojnë fundi shtatorit pasaj, fillon aktiviteti janë dhe, dhe neve vazhdojmë në koncertet tona dhe kalujmë shumë bukur dhe ndhe. Okej, Gena, e kena një sfit bashkë, unë e du komet i përmend, dhe me thonë, disa fjali, edhe ti mbas fjalive dësh me këndu. S'ki me, nuk, kime mund përgjigjë. S'ka mundësi tjetër, vetëm duhet këndoj. Ja, vesh, përgjigja dhe me thonë, okej. Ok, hajde, ta bëjmë, ta probojmë. Ki kënu shumë shvesh për dashnia. Dashnia. Madhe, madhe, dashnir, madhe. Madhe, madhe, dashnir, madhe. Zemër ku je, zemër ku je. Të dua, jo kur s'më dhe. Okej, shkojmë mas dashnit, shkojmë të gërbeti. Gërbeti. Kur një natë, larkë në kurbet, në telefon, një shok po më thret, e ja o shok, ti pa me ndu, se dashnoren, ty ta kanë martu. Bukur, s'pa plasën e, vish pe këqyri birën e pesë që e kam për para që të, edhe. Gëzuar me pejnë atërë. Jo, në idehur, jam pi, top jam qëtash. Së përsho kur gjotë, Gena. Jam ideja? Eh, Gena, i Gena. Oke. Një ditun po pia me shoqërin,
Dali për ty më dhana, e ngrita shishën, u këmera ki. Lotët rëke më rana, e ngrita shishën, u mera ki. Lotët rëke më rana, më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty i pasur, më mirë me ty dhe fukara. Se sa pa ty i pasur. Kosova. Kosova. Po. Kam jelot pikon si har, se në zemër jap shqiptar, dhe kur malet ti bloj bora, për Kosov u dhën e mora. E edhe për Kosovën e gjetur. Okej. Edhe për tash Tiranën këta. Për Tiranën. Ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, lale, ku ka si Tirana. Gina i papamje. Faleminderit. E papame si kanga. E papame fare, e papame fare, si domenikane, do me egzaltoj. E kënduam dhe papame. Bravo, bravo, bravo. Gina, po të falenderoj për zamërsisht, faleminderit shumë. Labi, faleminderit mua njerë që ti sot në ka ardhur në shtëpi. Kështu po e quaj. Unë jam shtëpi edhe shtëpitarmi. Unë në shtëpi, bravo. Edhe e vlerësoj shumë që jam pjesë e këtij emisionit legjendar, do ta quaj, sepse një kafe me Labin është, mos gaboj, prej 20 viteve. Pa, 19. 19 vite, bashkë, kështu që. Edhe është një nga emisionet që gjithmonë do mbetet nga më të bukurit dhe më të ndjekurit. Unë për të falenderoj për zemërsisht, unë për të uroj shnet kesh të pari, edhe ti kesh gjithat mirat e Zotit, për shkak se shëndeti është primar në ditë Zotit, edhe që të vazhdosh të i realizosh gjithat ato cilat fakt kanë bejt, qoft sezonën e verës dartë ma të këto, qoft edhe kongët cilat presin mu realizu prej teje. Falenderit, Labi, që isha pjesë e këti emisioni ka ishte bukur dhe gjej rastin t'i përshëndes gjithë shqiptarët e t'i uroj një sezon të bukur, beharor, isha la mos patë më pandemira dhe shëndet të gjithë shqiptarëve. Shëndeti është primari sot. Unë për t'falendroj për zemërsesh, kështu që ja filloj vishë kanga si Dominikane për fundin në background, kështu për e ndjekim pak sa edhe atmosferën e Dominikanës, kështu të ke Samer një kafe më Labin nga Gena dhe Gens për Vukaj. Kështu që qëndroni bashkë me Samer një kafe më Labin, qëndroni bashkë me ne, sepse më sundani nga ne, sepse humni shumë qëka në sundani. Faleminderit.